A e din cilat ekipe kanë me lujtë sot? Baj brute! Lunë Franca me Spanjen. Qa ashtu? Cila po mendojnë që ka me fitu? Franca. Okay. E nesër Anglia me Hollandën, kush po mendojnë që fitu? Anglia. Krejt? Kampionati? Franca. Okej, okay. Faleminderit shumë. Qysh po dokën Kosova, po të pëlqen? Shumë mirë, si gjithë po m'pëlqen. A lun futboll ti? Jo, kom lujt më herët kur jam kon më i vogël. A ne na i sanë që po të pëlqen më shumë ti në Kosovë? Shishit çto. A shumë i mirë. Po, shumë i mirë. Qysh po kalon shesh, apo dajnë ai vend? Po, çto po dalëm në kafe. Okej, faleminderit shumë për ty një dhuratë prej Poldorës. Poldora është një skincare që ti mundosh me përdorë edhe te për fytyrën tënde. Ti pastron një ullat e gjithë shka tjetër, okej? Okay? Faleminderit shumë, e kalu fshimi. A me orë në Zvicër me herën edhe na? Faleminderit që më vini Kosovë, faleminderit që më vini Kosovë. Hajde li. Okej, a me orë në, me shpërndo dhurata. Po, shumë mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.